fshojmë pak temën e ditës, edhe mënyrën se si është votuar në sondazh, për të marrë telefonatën e parë. Gjithmonë theksojnë ndishtjen edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, që do të thotë në faqen zyrtare të Report Televizion në Facebook. Sot ju pyesim konkretisht, si ju duket vendimi, pra është vendimi Komitetit Teknik të ekspertëve për vaksinimin me detyrim të stafeve mjekësore, arsimtarve dhe studentve. Deri në këto momente kemi numër të konsiderueshëm votash 877 vota. I drejtë, është një vendim i drejtë, thon 37.1% atyre që kanë votuar. Është një vendim i gabuar, thon 60.1% atyre që kanë votuar dhe gati 3% kanë zgjedhur alternativën nuk kam mendim. Pra, rreth 60% atyre që kanë votuar deri më tani vaksinimin me detyrim për stafet mjekësore, arsimtarët dhe studentët e cilëson një vendim gabuar. Gjithsesi, vjonit votonin e të marim telefonatat në studio. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, për shëndetje. Telefononi, bëni pjesë e programit, votoni në sondazh.tv. Ka disa mënyre pra që kemi apo kryemi lloj kontakti në programin tonë. Urdhëroni. Mirë mëngjesi, të uroj një ditë mbarë. Problemi i vaksinimit detyrim është tamam dhe në kohën e duhur. Sepse dikush mund të thotë që unë nuk e bëj vaksinën sepse më cënohet dhe drejta e lirisime. Por dhe mua që unë do bëj vaksinën edhe mu më cënohet në qofë se mu më infekton ky, sepse unë do të infektojnë për do të akaloj një smu. Pra, këtu më rronë të ndarë të shapi nga shëgjeri. Shiko, të të pyes diçka? Të të pyesh diçka, unë vetë kam bërë vaksinën, dozën e parë, si sot java, pas një jave do bëjë dozën e dytë. Po se cili ka mendimin edhe logjikën e tij. Nuk është se ata që se bëjnë vaksinën thonë që po mucënohet më liria, po nuk e kanë informacion të saktë fare apo le të themi vulosur, certifikuar në një farë mënyre për disa aspekte. Ka një pjesë të tillë, ka një pjesë më pas që ndoshta e marrin edhe si më lehtë, po si duket, është informacioni i dur nga mjek e ekspertë etj etj. Nga ekspertët thash informacioni është shumë i mirë dhe problemi është tamam i ka rënë të si që ka vepruar Shtetet të Bashkuara të Amerikës, marim dhe Greqinë, kemi më afër, da marim Gjermani, ku duhet të marim. Të gjitha këta institucionë thonë, i ka të Komitetit Teknik i ekspertëve, thonë gjithmonë, atëre ju do të shkoni, nuk do të aboni, unë juaj, por jo, aman, ju më nuk më të bëni për një përkësionë, dhe shpër do të bëni, të hynë në supermarket, tamponin. Ose që ishtë sa tje, ku është e rakoll, i tha që një mësues mund të efektoj, në i papërkësionuar shumë njerës dhe në shumë zënës. Ate e qëfar? Pa tjetër, që janë me detyrim, edhe detyrim është tamam. A, unë nuk do të bëjë, bje fjallë, aso. Atëherë juve zotri ose zonjë do të shkoni në çdo vend të hyjë mos krijoni mi fjalë të bëni tamponin, shkoni e bëni tamponin dhe futeni në supermarket. Siç e ka pas. Pra ju thoni është një vendim shumë i drejtë i ekspertëve, i komitetit ekspertëve. Po, shumë i drejtë është, gjë më e mirë që bën. Dhe bile me mësues shumë vonë, ja dhanë, sepse ai do bëj sot vaksinën mësues se nesër e zënurë që nuk do të shkojmë shumë pa vaksinë. A atëre, çdo po, se kjo vaksinë që po sot nuk mëron, deta e ndosha mu të akapi, sepse nuk ka filluar imunizimi i trupave të antiturave të njeriu. Pra vjen me vonesë ajo, kështu që kjo po unë do të kapi, do të ketë qikë probleme. Me gjitha të shteti është të mamë në kohën dhe kohën e duhet, sepse disa thonë, pse dhe në orat 6 mjesës e apo pse në orën 11 në mbrëmje, ishte në 12, mbyllja do të shkoj nga nesër në 11 në mbrëmje. Po, po, 6.5 javë, pse natën lëvizë tonë këta, që janë natën lëvizë, ajo, jo, mërë zote, jo është punë të qarkullimi njërë dhe nuk është lëvizë ati, pandaj është gjemi mi që bëndë dhe orën policore, shqipë në Kosovë, 36 të vdekur, pa dje, 25, ku e qënë mushka të Albin Kurti. Dakor, mirë. Dhe mirë me gjërët me këtë gjërët tjetë. Mirë, falemderit. Falemderit për shëndes për telefonatën, për ojën e pro vaksinimit edhe me detyrim. Momentalisht, vendimi dio morë për një kategoritë sektuar personash, ne kemi edhe në temën në ekran, poshtë në scroll e shuajmë ne,
pra për stafet mjekësore, arsimtarë dhe studentët. Përshëndetje. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Tu diskutojmë tani dhe sa kanë vdekë në Kosovë. Hezi mërë popullë vaksinohë një mërë burizeut. Hezi mërë kurër kush është pa vaksinohë të vaksinohët. Falë qëtetit që përna e vaksinohën pa lekë. Po kërkojnë të bëjmë dhe nazër, nuk jam dhe akord që të mësë vaksinohet. Jo zyrtarë të mësus, po të gjithë populli shqiptarë të vaksinohet. Unë e kam kalu virusin, dhe unë e di që kam kalu. Unë e di. A je më mirë tani? Të kalon pasoja? Po. Pasoja po, kalon e qikë shumë të meta. Në që kuptimet meta? Po, jam dhonë gjumin dhe të ngushin, nuk e di për qa vete, këta e më prapin dhonë gjumin, haroj. Haron, e? Arroj ka shumë sa, pranda ju lutëm të rinjë dhe të rejë dhe të bëjnë vakcinë, të vakcinohen. Mosë bëjnë shaka me shëndetin, të vetit, fëmijëve, gjyshit, gjyshës gjithëve. Ju lutëm o popullë, vakcinohenu. Unë kam bërë Pfizerin, të vuj, kam dhe probleme me diabetin, jam shumë kënaqur. Edhe unë atë kam bërë, një... Ama deltës i ruhem deltës. Po, po. Edhe unë një dozë kam bërë deri më tani, atë kam bërë dhe unë Pfizerin. Unë e kam bërë të dyja dozat. Jo, unë dojë bëjavën që vjenë, se atëre më bje afati. Pra ndaj bëjësirje si nanë, në rrasë pa si grua, si familjare, si nanë, si gjyshe, vaksinoni o popu, vaksinoni, mbushen i menjen adolishendeve që kene për shpijet, vaksinoni. Të vaksinohen, vetë të majo të runë. Në qërë. Zonjë, falenderit. Falenderit. Të falenderoj, të uroj shëndet e gjithdo të mirë. Falenderoj, të uroj shëndet e gjithdo të mirë. Ishte ndoshta pak edhe me batutë e ishte zonja, po edhe pasojat, kemi gjonë në shumë njërës që edhe pasojat janë shumë të rëndësishme. Madje ka persona që mundë kënë kaluar disi letë Covidin atë periudën që janë infektuar, por ka pasoja, ka pasoja. Zonja tha, thjesht harroj, tha, se ne morëm pak me të qeshu, po tha thjesht harroj të tjerë, kanë dhe pasoja të tjera. Mirë më gjesë për shëndetje. Urdëroni për shëndetje. Unë një bajthirje. Po, në thoi mirë më gjesë njëherë, në thoi mirë më gjesë njëherë, pas taj në bajthirje. Po, mirë më gjesë, gjamë, pa ta shtirë. Ti e disën... Ej, mi shkurtën fjote për njënë punë kam rovin me kopë sa ma shpejt, mua betët. Po, tani kjo nuk do të thotë që s'do në thosh asë mirë mëgjes. Ja, mirë mëgjes, normal natë. Normal. Gjënë sa të ma vënë të telefon, por, unë një bajthirje për vaksinimin, kjo është e ekspertave shnetsis, e nuk është e kërë ministrit ose ministris ose... E ministrisë punët për në që e sërkujna. Ju bajtive të gjithë budaleve që të shkojnë e të vaksinuën. Se kush i ka mëntin kry, e banë vaksinën. Po pse i cilëson budalenjër ose gjithë se cili ka drejtën edhe mëndimin e tidani? Pse o të ndonë? Musha e herën kritikojnë për shama e Martini ka marë pjesë të e këte. Unë në lëshë qasë konsumatori Shqipnisë. Unë e kam thënë edhe në fillim, fillimi i shtatorit është shumë i rrezikshëm, se janë ernat, janë shinat e gjonë, se janë në laboratorike. Okej, mirë, falenderit. Edhe do t'hi të qeshtja burgut spacit. Jo, falenderit. Falenderit dhe përshëndes. Ne këtë reguar besoj gjithmonat, thashtë se të kishe diçka nga aktualiteti. Ecim me një tjetër opinion, vjonit votoni në sondazh, për shëndetje, mirë më gjithë, si flasim për vaksinimin me detyrim, tashmë le temi ka një vendim të ekspertve, do të që është bërë për stafet mjekësore, arsimtarët dhe studentet. Me gjithë se stafet mjekësore, apo dhe në pas arsimtarët, ishin nga kategorit e para që vaksinuan. Po ata që ka refuzuar në atë moment. Për shëndetje, mirë mëngjesi, të lutem, okej, humbëm mundësin për të komunikuar. Ullin i zërin televizorit edhe komunikojnë vetëm për mjë telefonit. Për shëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdëroni për shëndetje. Okej, në dy rastë unë kam kuptuar që kemi pasur në... Mirë mëngjes, kemi pasur në linjë. Zonja përzëtri, për është... Jam plësish dhe akord, jam plësish dhe akord të bëhat vakcinët. Po, po.
jam plotësisht dakord të bëhen vaksinet dhe mos bëhen propagandë me vaksinet. Shumë ekspert nga Partia Demokratike thonë ekspert, në thojnë se nuk janë ekspert, thonë që mos bëhen, i thotë, të vaksinet. Pas që është kjo mërë që, a i koduzi, pas që është që direkë ekspert që është a i marë, a i mjekë, thotë mëzboni vaksinet. Sa një Berisha, thotë mëzboni vaksinet. Qënë të njëzë mërë kështu. Po? Unë temë që të bëhen me dëgjërim, studentët të bëhen të bëjnë vaksinet me dëgjërim. Po pra është vendosur, da njëse ndoshta... Antizatë të bëj të gjithë ata që kanë janë në grupe, punë që ka vetë punë është në grupe, duhet të bëjnë vaksinet. Miru pafshim. Ok, falemderit, të përshëndetës për telefonatën. Shojmë pak sondajin, në rikëtim pak në vëmëndje mënyrën se është votuar diri më tani në sondaj.tv me shumë interes, do të thotë që përveç mendimeve dhe opinioneve që jepen në studio, janë mendimet që jepen edhe në përmjet votës në sondaj.tv, që nuk kanë lidhje me këto mendimet e studios. Mendimet e studios janë diskutimi që në bëjmë këtu, ndërsa numri votave në sondaj është vetëm nga ta që kanë votuar në sondaj.tv. Si ju duket vendimi Komitetit Teknik të ekspertëve për vaksinim me detyrim për stafet mjekësore, arsimtarë dhe studentët? 889 vota, pra 890 vota afërsisht, 37.7% thonë që është një vendimi drejt, 59.5% thonë që është një vendimi gabuar dhe 2.8% nuk kanë një mendim të qartë. Ecim me një tjetër komunikim, përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Presim pak çaste se të kemi telefonatën në linjë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, profesor. Të dëgjoj shumë mirë, nga na telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana, kënaqësi. Më thuaj, cili është opinioni juaj? Më falni një sekondë. Po? Opinioni me vaksinën duhet bëhet pa tjetër herë. E ma shizu se kam bërë vërë. Afro pak në telefon, pëse u largove që të të gjoj? Ma shkam gjejtë zonë shumë televizor, më fali sekundë. A, okej, po, dëkort. Po, e afro, shumë afro. Po? Shë të bëjtë, më të dhe në i vasë, si marë, në nësë harë në harë, drekë, se harë, s'ka për dëmë. Po, afro dhe pak në telefon, se s'po të gjoj është mirë. Pa e qa shmush, me dhe në harë në harë, i drekë, u zë Po? Okej, nuk u dëgjuam. Nuk u dëgjuam. Të falenderoj për telefonatën, për asim tjetër opinion. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen në program, zonjë, kënaqësi. Po, edhe unë që komunikoj, se me zë kapet një a keni shumë kërkesa. Më thuaj. Po, sa dhe gjova për vaksinimin, po? Tashti, për vaksinimin, kjo është bërë me ligj botëror. Pra është bërë me ligj. Nuk ka nga të shkoj qeveria, për këtë s'ka faj. Se është urdhë i tjetër kujt, është bërë me ligj, sepse unë nuk dua të bëj, po do i ki jashtë, jam detyru me të bëj, se më pranon shtetit tjetër. Unë shkoj në punë. Jam e detyruar sepse ti s'më pranon, sepse mund t'infektosë të tjerët, ose më infektojnë ato mua. Po? Edhe kjo është bërë me ligjë, duam apo s'duam ne do t'a bëjmë nga keqa. Sa do që unë mund t'jem kunder, se nuk dua t'a bëj, se nuk dua t'a bëj. Po? Ky është mendimin, do njëri ka mendimet e veta. Pa tjetër. Apo nuk është kështu. Po për dhe i sa është bërë me ligjë, jam e detyruar t'a bëj, sepse që adoloj qeverije tjetë, ligji të dënon, është i dënushëm për poplin, nuk është i dënushëm për qeveritarë, për të bosat, po për poplin ligji është i dënushëm, sepse në gjithë të ko pandemije, kur umbyllë gjithë bota, në Tiranë edhe në gjithë rajonet e Shqipërisë, ndërtimi nuk pushoj asë një sekundë. Po? Gjdo gjë, ndërtimi nuk pushoj asë një sekundë. Ato s'kishin pandemi. Kjo është e vërtet, po të rej. Dekord, mirëzën. Po, këtë diçka tjetër? Më dëgjon? Kam për të thamë.
Po më thuaj, të dëgjojmë me kënaqësi, më thuaj. Jam dakord me gjithë këto, por nuk i zbaton në Shqipëri të shkosh në institucione, të shkosh në bankë për të marrë lekë. E di si rrinë njerëzit apo jo, edhe njerëzit kanë faj. Se këtu s'ka faj, po ka faj shteti, shko gjobite, kape atje, nxirë, ti ke gjithë policë. Po? Vinë, dvitë, qakullojnë, të shkosh në, për urgjenta, ku ke planifikim për të vizitua, për të bërë eko dhe gjerat, e di si është ke recepcioni apo jo? Andi, nuk të rej, se ta them e kam parë vetë, e di si është ke recepcioni. Njerëzit, jo rrinë largë, për janë aqë afër njëri tjetëri sa përqafohen. Gojë më gojë rrinë. Sepse ka një rast, nuk e di, shkos ma shtekët në pension. E di si është apo njerëzit të rinë si për njëri tjetërit. Se dhe shqiptarët nuk do mësojnë kurrë, vetëm me ligjë merë vesh këj popullë, edhe popullë shqiptarë ka faj. Zonjë, e di... Vetëm me dhunë merë vesh. Zonjë, e di si e mbajmë radhën e shqiptarët duke bërë një krasim me radhën që mbajt e në vëndet tjera. Ne mbajmë gjithë këshu se duham të jemi të parët, edhe gjithë këshu. Ndërsa në botë paka shumë radhën e mbajnë... Po shumë të tri, po largume. E pra e. Le maske nuk e manë në një dhomë ku ke hyrë për të marë pensionin, le maske nuk e majnë. Mirë po, rrimë në radhë, ja ti kur të vi radhë, hajde mere. Asë një nuk pretë, të gjithë duen të marin për para. Exact. Me gjithë se mund të keshë radhën ti, a i është gjatë dorën. Po. Qiko, këte kam nga përvoja nuk të rejë, për këte gjëra. Se unë kam shumë për qeverinë, në qeveria unë, po shqiptarët vetë, se janë kaq të pa, nuk e kuptoj, nuk e di, nuk kanë plik fare. Mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Miru pafshim, di mirë. Të uroj edhe një ditë të mbarë, ajo që nga eksperiencë, është në gjithë këtu, qoftë kur presim autobuzin e që të gjithë, e rëmbarë jem radhën këshu, gjithë du t'jemi të parë të atje para derës apo dhe këvëmi. Nërkoj që pjesën me madhe në bot, kryet një varkë shumë i gjatë, sepse ruajnë radhën njëri pas tjetrit. Mirë mëngjes, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Së gjeni ande. Po jo keq, në përgjithësi mirë, ju si jeni? Së gjeni, a e mirë. Mirë, këtë të thash, në përgjithësi mirë, ju si jeni? Mirë ka do zote. Shyqyr më bëtë qefi. Më thuaj, unë të gjoj me kënejsi. Mirë ka do zote. Po ule pak zërin e televizorit. Nëse më gjonë apo më shikon, ule pak zërin e televizorit. A. Ta e dhese i punë, unë i kam bë dy gjërpanët AstraZeneca. Po, shumë mirë këtë bërë. Këj popor jena, detërim, pa detërim, kur ju vjen dhëja me dalë, a disi shkojnë ma andi vrëpne për, u, ku me një doktorin ma të mirë, mi vëmë paret, shpet mi bu gjërpanët, pa besin, ku anë frikë me dekë. Shpet të shpet, am kuptëm. Të kuptëj. Që mos mi bëg, atë ka tonë, shka bënë e marë zatëni, qatë kushtanë marë, qa janë ta muha betë njënën e tjetërit. Një, me dëtërim, po dëtërim, mi bëg marë vla, shkot muha betë. Për më njëmin tëmë, unë i kam bëg për vedi. Po? Peqë. A dhe gjënë tjetër kishe. Më shuaj. Qo se mlevion me i folë. Pa tjetër. Rojë dhe marë burë rogën mërë rojeve, ta natën rrugësh jashtë, me uqu rojeve rogët i ficët, a banë me uqu. Me të të uqu tjelve, tanve, administrata, gjithë kush, gjithë fatë, digastere, se gjana, qojë mërë rogën i ficët rojeve, ta natën jashtë. Nuk banë qëtu marë. Lajnë familjen, vetëm atër, e shkojnë e rujnë objektet, pa disë rojen, parëse me ba një bja dhe e gja, të parin vrasin rojen. A din të këtë punë. E shërë. Mirë, zëtëri, të falendroj. Të përshëndes për telefonatën, edhe të rojnë i dëmbarë. Në është të mërzita, me më falë. Jo, të gjojëva me kënejsi, absolutisht nuk më mërzit asë njerë. Me pjesën e partë mendimi dhe unë jam dakord, sëpse është e një konstatim që kur jemi mirë, nuk e bëjmë fare atë kontrolin periodik, asë njërë në vit, asë njërë në dy vit, e themi jemi mirë e tiri tjerë. Kur më pasë të muremi, me vrapë duham të kapi mjekun më të mirë, futë miktej, mikandej, për të më sfolur e për i shvetet pastaj, kështu që e kemi shumë, për shumë ka buar. Më mirë të bëjmë kontrole periodike, edhe kur jemi mirë që të bëjmë vete nën kontrol,
se sa shkojmë vetëm kur jemi në fazët e fundit. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Dion. Të dëgjoj shumë mirë. Me sa po shikoj. Gjendja e vaksinimit po vete në ekstrem për mua. Po? Detyrimi i vaksinës mua më duket se kur po fut mes-mes vlavrasje. Ose rak. Po pse? Pse sepse po pasuhet do të vetë në detyrim, nuk do shkosh këtu, nuk do vesh atje, nuk do ish pa patra të kartën e vaksinimit, po? E ku di unë. Unë do vetë pi një kafe i dashur në kafene, e vetë kafene se do më djerë i dashur. Ku ta pi kafene? Mere në dorë edhe. Ha? Mere në dorë edhe pijen më stolë në këmbë. Në këmbë? Po, në stolë. Në stolë? Po. Po së me leja i ti, brenda. Në stolë. Po ta je pa i të këdera. Ha, të dera? Po. Këtu dimri bën minus 20 gradë. A ti ta pion kafe? Mirë, se kjo ishte edhe për batutë. Ani, nuk e di ç'të them, nëse ajo... Jo, të kuptoj, po nëse meret një vendim që edhe në lokal nuk hyndot, nëse meret, nuk është marrë deri më tani, që nuk hyndot... Mas më ndërti, që të gjoj? Këtë fërma të deklaratën e ati në kushtit, po? Albi, që edhe apartment. Po? A i tha që ka... 5 të vdekë osa në gusht me vaksin, të vaksinuar. Ka kaq 130 të infektuar, po. Të vaksinuar 2 herë. Po? Atëre për mua, përse të da bëjmë në vaksinën kur nuk më mbronë mua? Mm-hmm. Fare për më dhe. Po? Unë me të këto, pravdaj me sa shoh, të tjera këto, janë, do më në, dhe biznesi matë, por do të angrejnë me zërë këtë popull të bëj atë të stash pak më para, vlavrasje. Mm-hmm. Jo këtë popull këtu, botët. Bota është, mua tani mbrëmë me erë një video nga Amerika, po? Ku po bëhet e malja, po dalin të tërë kondra. Pa tjetër, ka protesta, po pa tjetër. Jo vetëm protesta që do bënë, po do bënë, nuk e di, po që privosh lirim tjetër, po në mua nuk më duke dhe drejtë. E qarë. Mirë, të kuptove. Me vaksinën, dhe mua më duke në qonë pare, e një qarë, nuk do se me. Mua më duke në tu, si ato, në operacionet e lusë të dytë botërore, ku edhe është operacionit primit, operacionit të shorit, ku dhjunë, dhe këto më duke si operacionit. E qërë. Atë që u bënë lusë në dytë botërore, e qërë. Mirë, zotri, të kuptova, falënderit. Falënderit të përshëndes për telefon hatën që të kemë nësit marim tira mendime dhe opinione. Rikthejmë edhe njërë dhe mundi rezultatin e sondajit, përveç mendimeve që marim në studio shumë edhe mënyrën se si është votuar në sondazh.tv dhe ajo të regon shumë. Deri pak më parë në sondazh.tv, pjesa me madhe tyri që këshën votuar thoshin që është një vendimi gabuar këj për vaksinimin me detyrim. Por e shohim pra konkretisht, si duket vendimi Komitetit Ekspertve për vaksinimin me detyrim të stafeve mjekësore, arsimtarve dhe studentve. Mbi 900 vota kemi deri në këto momente, 38.5% thonë që është një vendim i drejt, pra le themi e mirë presin, 50.7% thonë që është një vendim i gabuar, pra nuk e mirë presin, dhe 2.9% kanë zgjedhur alternativën, nuk ka mendim. Ne presim një tjetër opinion në studio, në ndishtë një dhe në përmjet rjedeve sociale, po ashtu. Urdëroni, mirë mëngjesi. Përshëndetje, mirë mëngjes. Të uroj shëndet. Edhe unë uroj shëndet, mirë se vjen në program, të gjoj dhe me knejsi, më thuaj. Sa për vendimin, për bërjën e vaksinës, jo jam dakord, po shumë dakord. Mm-hmm. I detyrushëm, jo të arsimtarët, të pedagogët, të studentët,
por i gjithë populli duhet të vaksinohet. Përderisa kjo është një organizatë botërore e shëndetësisë, do të thotë që neve nuk ekzistojmë në rangun e njerëzimit. Në kjo se kjo vaksin është për të shfarosur njerëzimin, atëre le të shfarosemi, se nuk do jetë një ata e madhe. Po? Nuk më merë mëndja. Po? Nuk më merë mëndja. Këtu të ne ka hyrë një smirë e keqe, një pjesë po, një pjesë jo. Nuk do të di se kush është i Zoti dhe kush është Zoti. Andi, populli ka shkar nga binarët, nga 90-a dhe tu. Po pse? Pse me ndonë kështu? E shkau politika. Kjo politika është që e ka të ambisi këtë popull kështu. Ndo të shikohet aty në Tiranë, jetohet mire, ka bollëk, ka volum, ka ekonomi, po e ka një grusht njërzish që e grabitën këtë vënd nga 90-a. Populli është ai popull që e do të mirën dhe e do jetën, dërsa ai që e ka grabitur edhe e ka pa dirës, thot jo. E kuptoj, mirë zëdri, falemderit. Të përshëndes për telefonatën. Ullini pak zërin e televizorit, ju lutem, edhe mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Të dy shumë mirë, cili është opinioni juaj? Jam një person nga Fieri. Po? Jam një person nga Fieri. Të dëgjoj shumë mirë. Bravo. Edhe kam ardhur nga jashtë, kam ardhur nga Grekia, po bëj 2 javë, 3 javë. Po? E jam vaksinuar komplet si familje me AstraZeneca. Po, shumë mirë. Dhe ndihem shumë mirë. Dhe këta njerës që thonë, jo nuk vaksinohem, jo nuk bëhem. Kur këta njerës janë qikë së murë që vend të doktori, marë një gjilperë dhe e bëjnë. Për qa e bëjnë? Që të bëjnë mirë. Ok, bravo. Tani, që bëjnë që këta, jo nuk e bëjnë, jo se bëjnë. Po? Nuk përqenj fare këto gjera. Tani këto vaksinimet po i bëm tërë bota, neve kush jemi ne. Pra ne duhet të vaksinohemi komplet tërë. Dhe shikojnë dhe një gjerë këtu në Shqipëri, në Greqi, për shemu, në metro, në tramp, në të gjitha gjera të kuptondi, në supermarket. Me maska. Me maska, asë vetë fjallë fare. Këtu shikojnë, unë futem në për banga, në për supermarketet, gjitha institucionet, kuptoni, që në fakt rregulli është që në ambient të brendshëm do ta mbajmë maskën. Ka qenë gjatë gjithë verës, është edhe akoma. Patjetër, zotëri, duhet të edukohemi, të shikojmë çfarë bëhet. Unë se marr vesh ta njerëz çfarë bëjnë. Megjithatë, un kam edhe një gjë tjetër. Po ma thuaj, të dëgjoj. Po mundem. Pa tjetër, pa tjetër. Unë kam vite që jetoj në Greqi, dhe jam në një shtëpi private, kam bler ty plaçka, mirë po jashtë nuk e kam bërë atë murin, rreth një 3 metrë e gjysë mur, po? Pagat e bashkia, aplikova për të bërë ato po, exact. Ligjet, rregullat e shtëpisë, kuptoni, jo do të certifikat pronësie, jo kjo, po ajo. Moj motër, unë jam i detyruar të pagojnë 3 metrë. Ka hapsira në tërë bodëme. Mos bëjnë 3 metrë amur, aty më futen qene, maqë, më futen tjetëri, vjenë një mena të plaçket e spisë. Qa në të gjera, nuk arriti kuptojere. Nuk arriti kuptojnë. E qartë. Nuk e din. Mirë, zëtërim. Falemderit. Rops, të përshëndes, të uroj edhe çdo të mirë, kënaqësi që telefonove edhe u bëre pjesë e programit. Eci me një tjetër opinion në studio, mirë më njësi. Urderoni për shëndetje. Për shëndes dhe duroj një ditë mbarë. Edhe në duroj një ditë mbarë, gjdo të mirë. Më thuaj, cilë është opinioni juaj, vendimi drejta për i gabuar këj Komitet e Ekspertëve për vaksinimin me detyrim, momentalisht për tre kategori personash. Në faktë, sa kemë, kej pas këtë temë, që posuj se ka njërë muaj e kom arrit një ka linjën të ujtë, unë jam pro marrë të vaksinave. Po? Për i arsye thjeshtë. Sepse gjithë kjo shkencëtarë që janë me
me qindra, me mira në botë, kanë bërë vështime, kanë bërë lëvizje dhe përfundimisht është vetëm një mënyrë për të eliminuar këtë armik padukshëm. Shumë sakt, shumë sakt. E dyta është një problem tjetër. Ju e dini shumë mirë, sepse keni fatmirësisht që keni qenë edhe kur ka filluar, edhe para se asaj kohë, edhe kur ka filluar pandemia me dhjetorët më më vështirë. Po. Që personeli mjekësor është detyruar të mbajnë maska. Pra, gjithë botë që i shqip njësa, të nëma gjithë personit të këtësorë, jam të të rrëtë majnë Moska. Ta shqit e të zonë këtë në zotërive që t'i ujë ka apses shumë e lio me folë, me dhanë leksionet, me dhanë pianetet dhe më falë për shprejet, se nuk pojë paraqykoj që të thonë një zotë banë. Po mirë ma, a duhet të diskriminuar kjo pjesë shëqërisë që kanë drejtë me, që është i mjekë, unë po të thomë sinqeresht është në gjenë keqë për po të diskutoj familjen teme, po thomë për çdo një që shërben në mjekësi. Ata duhet të mbajnë maska, por se ne edhe unë për që vetën janet që shkojnë klubeve rrit duhet zot vaj mas. Pra është një nonsens e këtij populli. Unë vjen njerëz dha në shkëshi, hala, leçi ne, leçi jemi kamë ka zë vetë, po thotë mos folim, zotë e bëhet rri, mos jep sepse ti e din zotë janë, ne një budall që del e fon di fjalë hapet më shpejt se vërtet, ha, ke parasysh. E njëjta historia, unë nuk dhe faj ty, ti manat e të fatën kulturës ka përshu. Mirë, po dakord jam unë me këtë shto ti, po edhe se cili ka mendimin e ti, nuk jam më honë do dhe duhet të gjosh. Jo, shikon, dakord, po jo mendimi, jo gjdo dit njëjden përësi ka thashtë, që në 2019 që thashtë e ke dojtu ti. Po dakord, po kemi një vitë gjusë me pandemi, kjo është situatë, dhe një dje ekspertët e morën si vendim këtë gjë. Unë besu që gjemë normalisht të diskutosh edhe sot, kështu që Nuk thashti nuk e nuk më të nalësh me folja, kuptem. Po me amaj që duhet edhe ata ta kuptojnë vetë, sepse kjo histori edhe herë po për stresit. Me këtë qarje, diskredohet i pjesë që që shumë në modhe që i punër është një shnesi, edhe në shërben, pa vërështisht pra që kjume që kanë shqip një jemë që të ashtu. Po edhe sakrifikuen për ne. Unë po i thëmë unë të gruë, pasu përzu e familit në përzu të gruë e të jemanë punë së të amaj, pra ashtë në nësens, ne kemi kaluar, e kemi kaluar për ju. Nuk në ka, unë e këmë bëjë që të bëjë në masë, e këmë ka ka kërriti, pra nuk është të thonë që është 100% sigur, po e përshin një ka siguria jo. A unë me që njerëzit duhet të vatën të afashë dhe herë njërë shëqërojë një zërë, po më i thirë si vëzën. O, shok, o vëzër, mos me një propagandë, sepse njerëzimi nuk ka alternativë tjetër. Të përshëndes edhe falenderoj që më dhe mundësinë. Të përshëndes edhe unë për telefonatën, jemi pritur absolutisht kënaqësi që komunikojmë së bashku, vijojmë me një tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin televizorit, lutem dhe ngri pak zërin tuaj, ose afroni pak në telefon se... Përshëndetje. Po, ju dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Ose më saktë nuk ju dëgjoj dhe ishë mirë, të lutem. E ullë pak zërin e televizorit edhe afro dhe pak në telefon, ose ngrini pak zërin tuaj. Po mbi gjitha ullë një zërin e televizorit. Falë, desa të shpreje me vërë për këtë vaksin. Po pra, po afro pak në telefon. Tani më digjo? Tani më keqë akoma. Afro pak në telefon, ose ngrini pak zërin tuaj, ju lutëm. Po, zotri. Okej, këshim të thuaj se të pa mundur. Mirë më njës. Për shëndetje. Ju lutë e mullin i zërin televizorit. Mirë më njësi. Për shëndetje. Po, mirë më njësë, Andi. Mirë më njësi, zonjë, mirë më njësi. Jo, duhet të thimë këshu që këto lekte i valitit të kanë datën për të ndanë për këta personat pas datës 20. Ato gjithmonë nda në fund të muajt ose edhe në fillim muajt tjetër. Edhe duhet i thema se zonjës që normale që të mbi dhe njërës. Ti kësha rasin unë që vajta i mora, po? E ti si ishte rada plot. E pse ndodhë kjo se nuk i ndajnë datë në caktuar lekët. Edhe ku to që dvesh në administrat, kjo gjëndje është plot njëzit. Edhe ti ka do buzi, vonojnë a do buzi dhe dysë more stacion edhe be njëzit plot. E këtu prapit kjo korona, nuk prapit në përinë në maskës nëse të edhe të vaksina. E të vaksina. E bje foli një forës aty të emisionit tëndë, që të dyja vaksinën të kështë bërë, edhe luftova me vdekja në tha. Si ka mundë si të shi, dhe shë vaksinën, e të prekesh nga kjo së mundje. Ka pot njërësa, në 10 veta në spital, 7 veta i këtë vaksinuar. Po mirë, shko, zonjë, që pjus pak, për ju, me atë që ju keni dëgjuar, sepse mund gjosh 1000 gjera, po se cili përthith ato që dëshirona, po i duken më normale. Cile është zgjidhja e kësaj mëgjëja, apo diçka e tjetër?
Zgjede është kjo, ja këte që po të themon. Veti ka faj qeveria që mos i grumulloj njëzit nga do. Nga do plot. Ku do që të vesh njëzit plot janë? Pas gjë nuk bën vaksina. Po të bëj vaksinu, pse atere të mbrojmë unë ku jam e vaksinuar? Pse të prekim nga kjo smundje? Unë e bej që të mbrojmë. Që se bën tamponet pa lek, po i bën me lek tamponet, kërë vaksina dhe i bëka pa lek. Po t'ishtë e ka që mire, bën të me lek, e blinin njëzit me lek atje dhe e bënin. Ase pes, unë për vetën time, ase kam bërë dhe asë nuk e bërë. Ja, mirë, si me ndonë bota, mbar bota, kësë gjithje ka dhenë? Po e bota ja, si shte falëfonë, si pësa protesta po bënë kjo, me dytir nuk bëhet, kush doli të bëhet? Me qartë, okej. Në vishë në orë 10 gjani, vishë në orë 10 këtu në lagjen, unë të kotë rëdjelit ba në konë, që është lagja me e një. Vishë në orë 10 ose një mëritë, e disë janë kazanë e të prerave. Me maj, këta na jeqin atëm këta e tërë ditën ati, nuk prapet të smundja në përkëto plot, nuk ke ku usë plena që edhe në rukë shpëndaje. Për shqilbur Tirana me këto kazane të plera dhe njërë është tme. Veqër. Tot qikojnë këta që vetarë që për shqilbur Tirana e ku do vetën plena ka. Ok. Edhe një gjë tjetër. Po. Po të numër është në për Tiran 415 ndërtesa palate shumë ka që dhejnë. 415 palate. Ku shi për këto palate, ku popullë është në darfarit të tesë kashme? To le ndërtimi, e pa i, edhe i blejnë këta, që vejnë pasin parash, edhe popullë i uan për bukën e gojës. Këto të shikonin për emisione, edhe vini për çmimet që janë ngritur e për të qifë. Jo, vetën këto vaksinat, për ditë këto mua bej. Vaksinë, kur do le të bej? A i që ka frikë le të bej. Ok, mirë zonjë. Edhe në Kosovë kam dekur të gjithë vaksinuarit, të gjitha të vdeket vaksinuar. Jo, në Kosovë kam vdekur pa vaksinuarit, se Kosovë është mbrapa me vaksinimin. Mirë, të falenderojt, përshëndes për telefonatën, presim një ditër opinionet dhe më pas zhvendosemi në reklama. Mirë më njësë, si? Shkete një njësë. Përshëndet e, ju dy shumë mirë, cilë është opinion juaj? Opinionimi është që këtë komisioni shtetërorë, që i thonë ti... Komiteti Teknik i Ekspertve, kështu i thonë. Komiteti Teknik i Ekspertve. Ekspertve, po. Du të kishtë bë edhe më shumë për... Janë disa zgjisa që janë shumë problematike. Po? Ceremonitë e dasmave, që kam shembul që një dasën kom që në dhëmë pjesëmarë, që janë infektu shumë. Po? E në gjeni shumë të ranë. Ceremonitë mërtore, ato pak të në qërmënit e dasën dhe të milë në zëtërisë dhe në përqef, ta marë e nusën të shekje shpia, pa muzike, pa hengë, se janë dy probleme këto, në zëtë jandi. Pra dasën dhe qërmënit mërtore... Ne bim ngusht se kur të fëtën e tjetëri, mos më shku, ba ato të smerë dhe ne këtej, është problematikë. Mes mardhanjeve miqësore, shëqërore, familjare, që me thënë, po, familjare. Dhe për nërsa për semënit mërtore, njështë do të edukohen dhe vetë, se mund të marrë pjesë pi, që me thani që janë si rrevull pi kafe dhe s'pi kafe, po shkonë të të bëjnë të respektin, tjenë se samë të ngushta, samë të sigurta, se janë këto shumë problematike. E i thoni, dasë ma ceremonit mërtore, një farë mënyre si bomba me sahatë, për koronavirusin. Është të vërtet, unë për pak të për një qëmëni dasmorë që kam qënë dasën, pa, shumë njerës që ka jetë infektuati. Janë shumë njerës, edhe me prej kemi, ka të shubat 10 ditë, po që shërë sa më të mendoa manë a manë se nga kapi, ku dhjënë. Më thëmë dhejtë, është ambienti mjullur, 300 vetë mërëna, muzikë, ku dhjënë që të thëmë. Është problematike. Se ne nuk e kuptojmë, nëse se kuptojmë bëmë shqitë kjo kohë, është problematike, unë do të thamë për veti, është shumë problematike. Unë jam vaksinuar për veti, po situacionë dhe vaksinuar t'i kapë, deri sa gjithë bota, po këpërruhët, që më sërruhemi, është problematike e madhe. Dhe ata që thonë, disa që flasën aty, po pëse e këtë temë, pëse këtë temë, po temën për njërëzit, temën për shnetin njërëzit, për jetën e njërëzit dhe bëjmë na, dunë temën politike, dhe për politikin i kemi dhënë vizëm të ashtë 30 vjetë, në kanë promajt hundës, të shi që të shënë e ty në në delë, të shi kërë kam gjithë dhe pëdeja, ka arë sala si të do të rakitë, të uke nashë, të uke zohë, Amerika të ujë nëmë, hajde, lalë, djeri i të panit. Rujë shtetin tonë, së s'na interesantë. Shumë e vërdet, shumë e vërdet. Falemderit. Falemderit për telefonatën edhe shqetësimi drejtë, sepse edhe ati ku ka grumbullime me shumë njerës pa tjetër që e reziku për infektime shumë i madhë. Shumë edhe njerë
rezultatin e sondazhit, temën kryesore e ditës sotme dhe mënyrën se si është votuar deri në këto momente. Ju pyesim si ju duket vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve për vaksinimin me detyrim për tre kategoritë caktuar personash, të paktën siç bën me dije ditën e djeshme, stafet mjekësorë, arsimtarët dhe studentët. 932 vota ndeli në këto momente në sondazh.tv. 39.1% atyre që kanë votuar thonë që është një vendim i drejtë i Komitetit Ekspertëve për vaksinimin me detyrim. 57.9% thonë që është një vendim i gabuar dhe 3% kanë zgjedhur alternativën nuk ka mendim. Ne do të marrim të tjera opinione dhe mendime në studio. Përshëndetje. Vjoni të votoni, na ndiqni edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Mirëmëngjes, ju urdhëroni. Përshëndetje. Unë pak zërin e televizorit, të lutem. Përshëndetje dhe ato vaksinat si pas dëshiras t'i bojnë, ose dhe mund t'i bojnë. Po ne habitëm me kryeministrin që i ka pritur ata Afgan duke qartë. Edhe ajo ministre e jashtë vajtë se që ka ardhë për Afganët, kur të shqiptarët e shkret kanë mush bugjët e Evropës pa letra, pa gjo, futur mrena për bugjët, vritu, vran një atje greka të në Shqipëri, vran 17 grek shqiptarë atje, kërje ministri nuk foli asë një lafe, nuk për poplin se ka të hajë, se s'ka të hajë, e shiti Shqipëri në gjithë botës, botë servili Amerikës, Amerika shko ke shtetet e tjera bot luft, bot kjo gjoja do bjeri demokracin, edhe bja arkeqin, i ngriti ata Afganet që piken me sorën që luftojnë për vlezit e vetë atje, edhe na i pruni e tira ma gjithë këtu i me nuk merët vesht, me gjithë e gjithë 2 milion i një këtu, ata prun 4 milion sirian e Afgan. Pra na i njerë popli shqiptar, me i kriminell, me i rrugaq, me i drogaqi. Okej, zonjë, dakord, më mendelisht Afgan 607 janë, të kuptova për mendimin tuaj, edhe të falenderoj për telefonatën. Ju lutem mulem i zërin e televizorit, do kemi telefonatën radhës, po ju lutem, mulem i zërin e televizorit. Mirëmëngjes, më thuaj. Ku e gjithë të drejtën këta pensionistët të dalë aty të japi detyrim për vaksinim? Kush po thot detyrim? Të drejtën e gjinë se edhe ja punjer, bëjmë pjesë e programit edhe flasim, po nuk po thot njëri. Unë i kam bërë të dyja edhe jam penduar. Po pse je penduar? Po vetët marë pa të pasaportën e vaksinimit, a e thot nuk del se ka probleme. Nuk do të thot që se ke. Po nuk do të thot që se ke. Po pra të kuptoj, po nuk do të thot që se ke pasaportën e vaksinimit. Thjesht, ka probleme dhe mund në marrë është një moment tjetër, një farë mënyre, nuk do të që se ke fare. Po përse, qa problemi ka, pëse se përsa këtone ka këtë problem? Po mi bra, ta e pyesja dhe që, qa problemi ka që pëse s'për marrë do? Ka pytur mbi 5, 6 erë dhe jo pëndu që e kam borë. Vetëm për këtë gjë, ti e bën për këtë gjë, apo e bën edhe për shëndetin në ratë parë vaksinën? Po, për shëndetit se di, unë zësë jam asaj fushë ekspertit për të përcaktuar. Po, pse e pas këtë bërë atyre? Për të pasë vetëm këtë certifikatën? Për certifikatën, pëse zë dhe certifikatën? Duhet dali. E, duhet dali të shikë, a i sot, jonë 480 vetën probleme në rëtë. Okej, nuk besoj, sepse tashme e merë direkt e i Albania. Nëse nuk futesh dot, një nipa, një mbes... Për të marrë dhe... Jojo, po i Albania e merë edhe nga telefoni, e bën gati dhe printon. Okej, falemderit, përshëndes për telefonatën. Urdëroni, mirëmëngjes, e si me një tjetër opinion, përshëndetje. O, Andi, mirëmëngjes, o, Andi. Mirëmëngjes, nga nga telefonën. Pa e, ta një ti e dhije, Gramshi... Në Gramshi, po, kënë i si. Vetëm unë jam bërë shoku joj, e përë. Më thuaj. Ta një, ta në këtë të vaksinimi, unë në një mitin që fillim kam qenë pro. Edhe e kam bërë me gjithë për familjen. Po, shumë. Kam bërë atë kinezën. Një soj janë thoi se gjitha, nuk është se ka në një... Pa marësisht, por... E di ku qalon kjo puno, Andi? Ku qalon? Këtu ka munges informacioni, sepse një thot është gatuar ujnë e kryp, një thot kështu, një thot
ymri është 50-10 edhe loj alisacionës. Pra ndaj, popli, unë kam thëmë e një ditë të janë, ministria e shtesis duhet të dalë edhe të plasë posaçërisht për këtë punë. Më mirë, shkoj, të kuptoj, po edhe dje që dhatë sa shifra drejt kësaj shkoni, në një farë mënyre i tha që 95% më zgabojë dyri që janë të shtruar, janë të pavaksinuar apo diçka e tillë. Këto paka shumë janë disa shifrat të momentit. E kam ndjekur dhe këta, po edhe një gjatë të më shqetëson. Po? Edhe nuk e kuptoj. Jo dhe të mund, po mund qëtë edhe shumë opinionist të tjerë. Po? Po edhe ta mund të nga i din këto. Jo të të ne, ose ne dhe i marim e tjetër kush, po. Pritët bale 4, pritët bale 5, pritët 5, Andri, tani nuk kuptohet edhe la kush e bërë të punë, nuk e di kush që a ju stash i goditi këtë valë ka i të mje për popullë. Tjetra. E fundit. Si ka mund si o djali, të bërë tamponin 65.000 lekë, e shumë e këputën popullin në fukara, e gri në ambi, e gri pa mjera, i ati e kalore vetë, nuk e di që ta shperzove, po. Mashallah ishin shpenzimet. Edhe unë kam pjesa familjesime që me ndërë ka në lenë leshte. Që kjo që së mëzuri mua, se vëllaj unë se përvoja do. Në pension që marru në djelë. Me i qërë. Nuk e ti që do me, nuk e ti. Mirë, zëdrit. Falenderoj. Shumë falenderoj për klajqëri. Të falenderoj dhe unë për telefonatën e dhe opinionit që ndamë së bashku. E cim me një tjetër me ndimë në studio. Për shëndetje. Për shëndetje. Atire. Jo, nëse kemi vitu zërën të vizorë, do të thotë që nga kënë ndjekur, dhe unë për këtë të falenderoj dhe vlerësoj, por në momentin që kapë telefonin, ullë zërën. Zërën jeshtë ullës totalisht. Jo, në momentalisht jemi shumë okej, më thuaj. A zërën është për vaksinimin? Po. Komiteti e bëri me detyrim, për tre kategori personës. Në për ato ku e ka caktuar, atyre ku janë, si që janë studentët, mje këtë arsimtarë, po? Ka në një të keqe, pëse mos bëhet e detyrushme, që atje janë grupë ose njeri infektojti, pra në gjerat kryesore, ku kryet cilësh administratë, cilësh në shkolla, e ku do, vaksinimi dojtë jeti detyrushme, pikë, s'ka me komend. Për këtë e fletë mjekësia, nuk flasim ne që t'i bjem sa këte ande. Pasaj, sa për atë pasaportën, pasaporta del, atë shkollaj nuk e kuptoj që të thuash nuk më del pasaporta. Si që the edhe juve për para, një kod atje në e Albania, me njëherë të del. Të del. Po, dëse po, për tjetër. Edhe unë aty du të marrë, në momentin që të bëjtë dozën e dytë aty du të marrë. Shumë e thjesht. Atje të del edhe bile edhe ju që zhitë përdori smartin, telefonin, një qikë ta njëri tjetë i thotë apliko pasaporta të dejtë. Shko printojë dhe mbaron të tini, nuk kërkë në një diqka. Pasaj kemi dhe dje, patën dje një aty njarje madhore, na u largua Luani i Lësijisë, mbeti Luani i ku nga shketë të tira i Lësijisë, në që edhe se si do bej Lësija pa Luanin, edhe përdeja zhjodhi një ekip të ani që do përplase do të luftoj kundër Amerikës me Alibeun, me Gridën, Tabakun, me Rushajn, me të tjerët. Okej. Edhe një gjevre, pra ta që ndodhen atje në Burqizë, që ajo vetë vendosja e Kurtit, beri një hartim një herë, edhe akuzdoj drejt për drejt segmentet të lidhur me qeverin për atetatin e ati minatorit. Po kur doli i vullaj, kë i kishte ven ato, si nuk dolen këta trimat e Albin Kurtit Tiranës, që të thoshin, a fa një ore, se ne kësuit nga ka thëmë Kurtit. Okej, mirë, zëtë. Luft kundër pushtetit Shqipëris. Dakord, falemderit. Falemderit, përshëndes për telefonatën, edhe mendimit që nëmë së bashkë në studio. Vjojmë një tjetër opinion, marim tjetër komunikim, dhe dal nga dalë besit dhe të zhvendohësim e edhe me qarkullimin automjetave, por përresim një tjetër telefonatë. Mirë më njësi. Ullin një zërin e televizorit, ju lutën. Mirë më njësi. Mirë më njësi, zojmë, po zërin e televizorit, ullë pak. E kam ullin në zero. Në zero, okej. Shumë. Në që në të shqiflosin, këta ekspert të tu për nati, dhe këta janë ekspert. Jo, nuk janë ekspert dhe mi, se cili ka mendimin e vetë.
Pa ekspert si flasin nati, e kanë ba vete, do në ba dhe popullën, ta shovin i natë, si e kanë ba dhe do në ba popullën me ba. Pa ja mërë zëtni, po një pytje, këta si bashkojnë kazana me Turina për ditë, e janë të lame të palame si kapë Covidi, që si apëshon kaj të smjë dhe dira, më më thanë, mos hini me Turina mërë se po kapë Covidi, i kom para palatit me 4 kosha aty, edhe për natje edhe e ndarë ka 30 vetë, vinën të, me hangër kështat me buks, pa të pra ma Covid e ma me Turina, ma flis se që aty, nuk ka, a i duhet në uqo kaj të smjë, e po avadjen zënand nere, kishë ndek prej Pfizerit, zënand dre. A keni lezoj ju, që media po avalon, që se jetë një ju. Po. Në Greqi, besin prej Pfizerit. Në Shqip një ka i ka përzdytit, pres. Edhe këta filozofët e vjetër, kanë tërë shkencën e mjekësis, edhe thënë, bën një tanë sa është e mirë. Ja shtetit i kanë bënë, se nuk i lanë në punu, a jo i një fëtë për shqiptarë, dhe. Edhe të tjetë ku në tubë, e kishin bë vaksinim, dhe i 2013, si mas YouTube dhe gjanave, do të vdesin 1 miliard njerëz. Po që të gjona si dalin e për YouTube, në për Facebook, në për gjona mërzëtni, anë populli ka frikë me e banë atërna, për që me e banë? Se një gjimë fanë si dhe për 6 muaj, një smune si shqitjet e nuk bihë sa po arra, se di shkenta, se di doktorata, se di bota, po kja së banë me lopësën të valin prej të në botës, me shduk njërzimin e mjelizuat token, e me i hikë. Edhe dalin dhe ekspertë e në flasin, do të me e banë, do të me e banë, e ka banë. Zonj, zonj, më dëgjon pak. Zonj, më dëgjon pak. Po edhe ju jeni gjë mjeke, eksperte, se edhe ju flisni, po e themi kundër, me kompetencën më të madhe. Jeni eksperte, mjeke apo si? Ku janë ekspertë mërë, po s'ke ekspertë në tanë botë? Jo, ju. Kja luftë mërë me shparos njërzimin, po ku ke ekspertë në tanë botë, si ka thonë që të të thonë nesër, po kja? Po ju pra ju se kritikoni të tjerët edhe ju flisni vetë me gjithë kompetensën më të madhe. A nërë që jeti se ka gjithë ka farë smunja, që ajë që qiti smunën, qiti vaksinën, po ka e smunja mërë zëtë një. Okej, mirë, qëtësov pak, qëtësov. Okej, okej. Mirë, falemderit, falemderit, përshëndes për telefonatën, e cim me një tjetër opinion. Mirë mëngjesi. Andi, mirë mëngjes, Andi. Mirë mëngjes, përshëndetjet, gjyë shumë mirë, më thuaj. Se kalon. Po mirë, përgjithsi mirë, jo si jene. Gjore emisionit të uaj dhe ma abiti me gjithë të telefonatën që arriti i mundës. Po? Unë jam i pensionin, dhe para 4 ditë mora pensionin. Po? Mora pensionin, e mora i lakës. Të faqa mora i lakës, dhe jam e të mundi kronike, nga rimbursimi që mesha më kishë shkuar 5500 e kvotetë. Dhe ma apinë që si këta, të moshatarë të mi, arritë e mere me lafi gjithë ditën, nuk mere për këto halë që ka mosha e tretë. Të putonë, Po? A më këtonë? Po, po. E të ka më vjenë që pike mundësi që për balonë, pike në dorë më zotëmirë. Mos e të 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 dyrojnë emisionit të ka prishin. Ok, mirë, falenderit. Me gjithë respektin nga... Dekord, mirë, falenderit, zëtëri. Falenderit për shëndes për telefonatën. Dutë kemë nësi që të vëjmë me një tjetër opinion. Për shëndetja. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë se vjen program. Mirë mëngjesi. Oj, Andi. Urdo. Vura veshin që parë që dolin grua të edhe për shante edhe kryeministrin, jo hajtut, jo kriminell, jo drogazhi. Besoj se mbanën para një 3-4 telefonatave. Po? Nuk të pas të reagonje, se ku shajnë Saliun, apo Lullin, apo i lirë metën ti, ja ndërprejt fjallin edhe fikë televizorin. Ju fika dhe telefonatën. Nuk nga kem ndjekur... Për qarë syri i bënë këto dhe primet di? Nuk nga kem ndjekur për dit. Urdo? Me këto që thua, nuk nga kem ndjekur për dit. Nuk e ke informacionin të plot. Jo më të kam ndjekur, të kam ndjekur shumiru në gjove deri fundat dhe gjesa ajo i nëzori gjitha, i nëzori verë në goja, gjitha. Dhe ku shaj Saliun, apo i Lullin, apo i Lirë Metën, filloti, jo, bol, bol, tani, bol, se nuk ka lezet, jo ka etik, jo këshu po ashtu. E pra, këto po të të Dakor, që ose ti me ndonë kështu dakor? Se je edhe në anë tonën dhe mos bëri naivin dhe një, si lu mirë atyre dhe në prita telefonin të gjitha atyre që shajnë, gjëve? Nuk ka lidhje... Jo, sa të nënët, sa të njërës, gjëve?
Okej, okay, okej, okay, dakord. Mirë. Falemderit, falemderit, përshëndes për telefonatën. Okej, okay, nuk kemi më kohë për të pritur tjera mendime dhe opinione, shojmë pak rezultatin e sondazhit, edhe do të zhvendosemi me qarkullimin e ato mjeteve këtu në kryeqytet. Por shojmë pak mënyrën edhe se si është votuar përveç komunikimeve në studio. Si ju duket vendimi Komitetit Teknik të ekspertëve për vaksinimin me detyrim të stafeve mjekësore, arsimtarve dhe studentëve. Deri më tani janë 1042 vota, numri konsiderueshëm, le të themi një kampion i konsiderueshëm i atyre që kanë votuar. 36.8% thonë që është i drejtë ky vendim për vaksinim me detyrim të këtyre kategorie të caktuar personash, 16.4% thonë që është një vendim i gabuar dhe 2.9% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Në këto momente do të kemi mundësi që të shohim pak qarkullimin e ato mjeteve në kryeqytet, duke u zhvendosur edhe me pamje në rrugët e Tiranës, në të segmentet kryesore që shohim çdo ditë. Dhe jemi me pamje tek zona e rrugës së Kavajës, këto janë edhe pamjet që ne kemi në ekran. Eldin e kam në komunikim telefonik për momentin. Eldin, mirëmëngjesit, përshëndes. Tani mirëmëngjes, përshëndetje. Çfarë situatë kemi? Po ande aktualisht po përfundoj dom rrugtimin tim të mëngjesit, monitorimin që fillon rreth orës 6:40 dhe starton rreth këtij ore dhe mbaron rreth orës 8:30. Mund të themi që vetëm dita e tashme na ka shoqëruar me trafik të rënduar, duken situata dhe shumë problematike, flasim praksit kryesore, dy për cilëve kanë pak ndarkes, është rruga Durrës duke ardhur nga autostrada drejt qendrës, dhe pak probleme zona e Lafragës dhe rrotullimi zogudi i kalueshëm, rruga e Kavajës ka filluar të hapi sinjale me trafik këto momente, kombinat pallati me Zhiro bën dhe nga e ëna që nga djeshme dhe sot, andi ka filluar që edhe rruga Kavajës të hapi impaktin e trafikut. Ky kryqëzim me trafik, rruga e Spanit nuk në ka dhënë efekt trafikut dhe i këto momente, 3 km sa u që në qërkullon lisha. Po ashtu unë atë nuk nga ka të rëmbur andi në sojta, 1050 dhe i dhe këpana 30, për momenti vetëm një kryzim kemi me trafik, është rruga 1050 dhe Dombosos si pikë referimi pranë unë atës, kam trafik rëmbuar. Kryzimet e tjera janë qërkullushme, bulevardet, vetëm Shandar ka probleme nga Gjukat Apelit dhe i dhe kryzime rrugës e Tatanit, por duke që edhe Gjukat Apelit për momentin do e shtoj dhe ajo rritë në trafikun lidhën e dytë. Unë barova aktualizantit tek pallati me shigjeta jam, ka një defekt vogël tek pjesa e sinjali, por kontrolloj dhe akti kryesor pa pjesën e Gjergjvishës, bulevardi Barenturi nuk kanë probleme, qërgullojnë lirëshëm, edhe unë asa vogël për momentin nuk ka trafik, api do planit dhe baron me dhe gjëlluli. Qërgullojnë më shumë se 8.000 mjetë dhe kemi i Tiran 60% kalush me andi, 20% për momentin dhe pak trafik, duke të lidhja dytë dhe vërshestoj pak më shumë, për jo se do bëjnë një ndryshim, djeshmja ishte pak problem, nga lidhja parë, lidhja dytë, ishte më e vështirë pasqyrimi trafiku, dhe edhe sot besojt me mund të jetë qimë të dytë me pak probleme, por nuk është shumë trafik, ami, dhe dhe për dhe akset kryesore ka në rendiment të ullët, kjo duke qartë edhe në levizjen për në unalë. Okay.